Në një agjenci biletash në Nairobi të Kenjas, Abdirizak Nur Ibrahim ndjek zhvillimet në Amerikë. Lindur në Somali, Ibrahimi u largua nga Mogadishu i shkatruar nga lufta në vitin 2004, duke u bërë kështu refugjat. Ai dhe familja e tij ishin miratuar për të zhvendosur në Shtetet e Bashkuara në fillim të vitit 2017, kur Donald Trump u bë president dhe nënshkroi urdhrin ekzekutiv që kufizonte udhëtimet nga disa vende me shumicë muslimane, përfshirë Somalinë. Kisha bërë të gjitha intervistat, kontrollin mjekësor dhe gjithçka tjetër. Më pas, ish presidenti vendosi ndalimin e udhëtimit. Kam qenë këtu 4 vitet e fundit. Edhe para kësaj, kam qenë këtu për më shumë se 10 vjet, duke shpresuar se do të zhvendosem në Shtetet e Bashkuara. Ibrahimi vlerëson heqjen e kufizimeve të udhëtimit nga presidenti Biden dhe zgjerimin e programit për pranimin e refugjatëve në Shtetet e Bashkuara. Kam shumë shpresë se gjërat do të ndryshojnë për ne. Duke filluar nga tetori, Shtetet e Bashkuara do të mirëpresin deri në 125.000 refugjatë në vit, nga një kufi prej 15.000 refugjatësh që ishte në fund të administratës Trump. Do të duhet kohë për të rindërtuar atë sistem që është dëmtuar kaq shumë. Por disa ekspertë shohin sfida përpara, veçanërisht në kohë pandemie. Do të ketë një numër sfidash, përfshirë nivelin e financimit, ato të personelit, thjesht fillimi dhe vazhdimi këtyre procedurave. Por padyshim sfida më e madhe ose një nga sfidat më të mëdha për momentin për ta kthyer atë program në nivelin e fuqishëm që do të dëshironte të shinte administrata amerikane është pandemia Covidit. Megjithatë, organizatat për strehimin e refugjatëve shpresojnë të jenë përsëri të ngarkuar me punë. Me të vërtet presim që puna të rikthehet, po planifikojmë me disa partnerët tanë ekzistues të hapim zyra shtesë. Por mbështetësit e politikave të ish presidentit Trump kanë rezerva, duke thënë se verifikimi më rigoroz ndihmon të sigurohemi që refugjatët e zhvendosur nuk paraqesin rrezik për Shtetet e Bashkuara. Pati një rishikim të programit të vettingut në fillim të administratës Trump dhe kjo duhet bëhet her pas here. Pra nuk duhet hidhet poshtë vetëm se ka bashkangjitur emrin e Trumpit. Mbështetësit e refugjatëve thonë se shqetësimet për sigurinë janë të egzageruara. Ekziston ky pretendim i cili nuk është i vërtetë se refugjatët janë potencialisht kriminalë apo terroristë. Vërteta është se një refugjat ka më pak të ngjarë të kryejë ndonjë krim sesa një amerikan i lindur në vend. Në Nairobi, Ibrahimi shpreson që ëndra e tij të realizohet sa më shpejt. Do të doja të shkoja dhe të vendosesha në një vend tjetër për ta lënë pas këtë jetë të pasigurt që kam jetuar këtu për kaq shumë vite dhe për të patur një jetë më të mirë.